si ta kuptoni që djathi që blini eshte me niseshte. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Për të provuar nëse djathi që do të blini është apo jo natural, përdorni të hidhni mbi të 2-3 pika jo, dhe nëse sipërfaqja e djathit në të cilën janë hedhur pikat e jodit errësohet shumë. Atëherë do të thotë se djathi është përgatitur me sasi të larta nisështeje, shkruan gazeta Metro. Duke qenë se djathi është një produkt shumë i pranishëm në tavolinat tuaja, atëherë sigurisht që duhet t'i kushtoni më shumë rëndësi, edhe nëse është natural apo i bërë me niseshte. Djathi është një nga ushqimet me më shumë vlerë dhe është një burim i mirë proteinash, kalciumi, vitaminash dhe mineralash. Përveç se është një paketë me vlera, djathi shpesh është shmangur për shkak të yndyrës së tepërt që përmban, që mund të variojë nga 50 deri te 85 në mascarpone, i cili është i bërë nga kremi, tek 35 në tipin cheddar dhe 5 deri 10 në djathin ricotta. Në ditët e sotshme, disa djathëra bëhen nga qumështi pa yndyrë dhe me etiketa, ku shkruhet djath me yndyra të reduktuara.